Në Kur'an i famlart, në librin e famshëm Zotit Gjithësisë, libër që zbriti si dritë dhe udhëzim për mbar botën, thuat Krisma, në surën që është emërtu në këtë emër, Krisma. Krisma bëhet fjalë për Krismën e madhe të Kiametit, një krism që s'ka të përsëritur, krism e cila humb ekuilibrat, krisma e cila shpall Kiametin, krisëm e cila nuk lën vend asgjë më. Dhe kur dielli të jetë rrsuar, dhe kur kodrat jenë shkatruar, dhe kur yjet të kënërën, dhe kur qielli të jetë qarë, dhe kur librat të jenë shpërlarë, dhe kur gjenetit të jetë afruar, dhe kur zjarë i gjenemit të jetë ndezur, dhe kur librat të jenë shpërndarë, thot e kupton njëriu atë që ka punuar. Krisma, vlezër dhe motra e nderuara, është emërtu dhe surja. Se fillon dhe thot Krisma dhe ç'ësh Krisma, mësoj ty Muhammed se ç'ësh kjo Krisma. Për këtë nuk mund të flasi çdo kush, sa ajo akoma s'ka ndodhur. Për këtë mund të flas vetëm vetë sundjus i madh i gjithësisë që do ta veproj. Bëhet fjalë për krismën e cila e çan qiellin dhe e bën kiametin dhe shkatërrohet kjo botë përfundimisht. Thot krisma e madhe ç'është ajo? Mësoj ti Muhammed se ç'është ajo. Kur ndodh, njerëzit shpërndahen si insekte në tokë. Nga frika dhe nga fuqia dhe nga madhështia e kësaj krisme që bën kiametin dhe i shkapërder dhe i shkatron çdo gjë, imagjino njeriu sa i dobët është, thot nga frika shpërndahen si insekte. Pra nuk dihet më nga shkon drejtimi. Dhe thot kur ndodh krisma, malet edhe kodrat i shikon pluhur. Pra nga gjërat më të fuqishme të tokës janë malet edhe kodrat. Kur ndodh kjo krisme e veçantë, ato kthehen pluhur. Dhe mbaron kapitulli i kësaj bote. Dhe hapet kapitulli i botës tjetër. Dhe vazhdon Zoti Gjithësisë në këtë sure thotë: "Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah." Ta kujt i vin rënd dhe rëndon situata në peshore, ai do të jetë me jetë shumë të kënaqur. Dhe ato të cilës kanë vepra që ti rëndojnë në peshore dhe nuk peshojnë në këtë peshore të madhe, ato do të jenë në hawije. E shtë mësoj Muhammed se ç'është hawije, ta vendi ku zjarri është i ndezur fort. Zjarri është i ndezur shumë. Fa amma man thaqulat mawazinu. Tha ati që peshoja i peshon në rënd. Çfarë është kjo, vëllezër, motra të nderuara? Se ne çdo ditë po mashtrojmë veten e po na mashtrojnë të tjerët. Ne s'po na e kujton njëri as krismën, dhe as llogarinë, dhe as shpërblimin e pakufishëm që ka pregatitur sundjusi i madh i gjithësisë.